Nuk më kupton stafi. Stafi im, që ai që kam unë, tjetër gjë i them unë, edhe tjetër gjë kupton ai. Sepse ato janë mësuar ndryshe, dhe më të janë të janë mësuar që ti rigjë ditën të koka edhe të japësht ti përgjësin që aji të bëgjërat vetë për shumë, nuk e bëjnë dot ato, sepse ata e kanë shumë të ngusht të fushën e veprimit. Duhet pa tjetër që ati ti jesh mbi koka edhe ti rishë ti aty gjithë ditën. Stafi im është një loj stafi që ka vite në punë, por nuk mund të bëjnë dot punën vetë. Nëse ky është problemi jytë, dhe normalisht pjesa më e madhe e bizneseve e kanë këtë problem, atëherë lër një takim me mua, shkruaj në më poshtë në mesazh dhe ne mund të lëm një takim bashkë dhe mund të diskutojmë për më tepër për mënyrat se si mund të zgjidhet ky problem. A është ky një problem serioz për ty? A është ky një prioritet për të zgjidhur? A është ky një pengesë e vogël që ty po të ndalon, po të pengon që ti të bësh gjëra më të mëdha? Atëherë lër një takim, shkruaj tani në linkun më poshtë, lër një takim me mua dhe bashkë do diskutojmë për mënyrat se si mund ta zgjidhim këtë problem. Të presë.